Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Ja si të kuroni veshkat tuaja të dëmtuar, vetëm me sot buke. Veshkat janë një organ në formën e fasules që janë përgjegjëse për pastrimin e gjakut dhe toksinave duke i larguar ato nga trupi me anë të urinës. Përveç një detyre të tillë, veshkat janë gjithashtu përgjegjëse edhe për funksionet të tjera. Ato përmirësojnë regullimin e presionit të gjakut, në numrin e ruazave të kuqe të gjakut dhe acidin. Siç mund ta shihni, ju duhet të kujdeseni mirë edhe për veshkat tuaja. Zakonet e dobta ushqyese dhe hidratimi, infeksionet të traktit urinar, diabet, hipertension dhe shumë gjëra të tjera mund të dëmtojnë veshkat tuaja. Ashtu siç e përmendëm edhe më herët, veshkat tuaja janë përgjegjëse për rregullimin e niveleve të acidit në gjak. Ato e bëjnë këtë duke prodhuar karbohidrate, natriumi, të cilat janë shumë të efektshme në neutralizimin e acidit. Përveç veshkave ekziston një tjetër organ që prodhon bikarbonat natriumi, pankreasi juaj. Në fakt, ai prodhon më shumë bikarbonat natriumi sesa vetë veshkat tuaja. Siç mund ta dini, pankreasi është një hallkë kryesore për tretjen e duhur. Kjo sepse ai sekreton enzimat tretëse të zorrës së hollë, duke ndihmuar në tretjen e ushqimit. Një dietë që është e lartë me sheqerna dhe yndyrna mund të dëmtojë pankreasin tuaj. Përfundimisht, aftësia e organizmit për të prodhuar enzima vihet në rrezik. Kështu sasia e bikarbonatit të natriumit që prodhohet është shumë më e ulët. Ky është një lajm i keq për veshkat tuaja, të cilat mund të dëmtohen, sepse gjaku që ato filtrojnë ka nivele të larta të acidit për shkak se pankreasi është i paaftë të prodhojë sasi të nevojshme të bikarbonatit të natriumit. Për këtë arsye veshkat tuaja mund të përfundojnë të dëmtuara. Pas këtij dëmtimi, një mori ndërlikime shëndetësore mund të pasojë në organizmin tuaj. Dializa është një procedurë me zakonshme mjekësore për individët me veshkat të dëmtuara. Dializa ndihmon në pastrimin e gjakut, rol që veshkat nuk janë më të afta të kryejnë edhe në mënyrë efektive punën e tyre. Sipas ekspertëve, qelizat që përfshin përdorimin e bikarbonatit të natriumit janë shumë të efektshme në ngadalësimin e degenerimit të veshkave. Është pikërisht kjo arsye pse ky medikament në kushte shtëpie, përgatitur në një gotë me ujë, në një lukë çaji sot buke të tretur në të, thuhet se është një zgjidhje shumë e fuqishme kundër gurve në veshka ose veshkave të dëmtuara. Emri kimik i sodës së bukës është bikarbonati natriumit, për të cilët diskutuam më herët. Soda e bukës është një produkt që gjen përdorime gjithëpërfshirëse. Ndihmon gjithashtu në neutralizimin e acidit të tepërt në gjak, duke u kushtuar edhe kushtet veshkave që të sforcohen. Një lukë çaje në një gotë ujë është një medikament efektiv për veshkat e dëmtuara. Veçanërisht nëse pankreasi dhe veshkat tuaja nuk prodhojnë sasi të mjaftueshme të bikarbonatit të natriumit. Përbëni kujdes, nëse nuk dini se si të përdorni, mos i përdorni, ose nëse keni nevoj, mund të merrni këshillën një eksperti, i cili do ju tregoj hapat vendimtar për të përmirësuar shëndetin. Ka disa gjëra të tjera që mund të bëni në mënyrë që ky medikament të funksionojë në mënyrë sa më efektive. Për shembull, duhet të pini shumë ujë në mënyrë që të lehtësoni largimin e papastërtive në gjakut. Është gjithashtu e rëndësishme të zvogëloni konsumimin e ushqimeve të pasur me yndyra dhe sheqer. Do të hiqni dorë nga pirja e duanit dhe sasive të tepërta të alkoolit. Të bëni çmos për të ulur konsumimin e kafes, çajrave dhe pijeve me gaz, pasi vetëm në këtë mënyrë do të përmirësoni cilësinë e veshkave tuaja. Por nëse keni probleme me veshkat, ka edhe disa trajtime të tjera dhe kurime në kushte shtëpie. Ju këshillojmë se pirja e ujit ndihmon në largimin e bakterieve nga trupi dhe eliminimin e shpejtë të infeksioneve. Pirja e ujit parandalon infeksionet të traktit urinar, ndaj përpiqeni të pini të paktën 8 gota ujë ose lëngje të shëndetshme në ditë. Lëngu i boronicës së kuqe është një tjetër zgjidhje efektive në përmirësimin e shëndetit tuaj të veshkave. Lëngu i boronicës së kuqe është një kurë mirë natyrale kundër infeksioneve të traktit urinar dhe të fshikjes së urinës. Në këtë rast, zgjidhni suplementet të lëngut të boronicës së kuqe ose lëng natyral të paëmbëlsuar të këtij fruti, në mënyrë që të përmirësoni ndjeshëm cilësinë e veshkave tuaja.
Gjithashtu duhet të tregoni kujdes nga kafeja dhe alkoli. Roli primar i veshkave është të filtroj toksina dhe substancat e dëmshme. Alkoli dhe kafeina janë një stërmundim për veshkat dhe mund të pengojnë procesin e shërimit nga infeksionet. Për një shërim më të shpejt, nuk duhet të përzjeni alkolin me antibiotik. Probiotikët. Probiotikët ndihmojnë në rikthimin e ekuilibrave mes bakterieve të mira dhe të këqija në organizmin e njeriut. Për më tepër, ato i ndihmojnë veshkat të përpunojnë më mirë substanca të ndryshme dhe të funksionojnë më shëndetshëm. Vitamina C. Vitamina C është antioksidues i fuqishëm që mbron shëndetin e veshkave. Sipas të dhënave të cilave i referohemi, vitamina C parandalon dëmtime të thella të veshkave gjatë një infeksioni të mundshëm. Lëngu i majdanozit. Lëngu i majdanozit është shumë i pasur me ushqyes. Ai rrit frekuencën e urinimit dhe sasive të urinës të nxjerra nga trupi. Kësaj bakterie dalin më shpejt nga trupi dhe antibiotikët kryejnë një punë më efikase. Molla. Molla ka një përmbajtje acidike dhe rrjedhimisht pengon rritjen e mëtejshme të bakterieve. Ushqyesit e saj ndihmojnë që veshkat të shërohen më shpejt. Kurat natyrale kundër infeksioneve të veshkave janë trajtime shtesë për lehtësimin e simptomave. Ato kursesi nuk do të zvendësojnë trajtime të specializuara të rekomanduara nga vetë mjekët, pasi vetëm në këtë mënyrë do t'i bëni ballë të gjithave problemeve që mund t'i kanosen shëndetit tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë të tu. Shpesh ndodh që vuajmë nga probleme dhe organet të brendshme, por që se e kuptojmë, ja vemë fajin bazuar tek simptomat një organi tjetër ose thjesht një ftohje, duke bërë kështu dyfish gabimi. Gurët në veshka janë depozitat të mineraleve dhe të kriprave që formohen në brëndësi të veshkave, prania e tyre mund të ndikojnë në çdo pjesë të traktit urinar. Gurët në veshka shkaktojnë njësër simptomash si qarë, dhimbjet, vështirësi në urinim, të përzjera dhe të vjedha. Por si mund të daloni praninë e gurëve në veshka? Shenjat treguese të gurëve munden që veshkat mund të përfshin edhe mendjesitë të djegjes gjatë urinimit, urinim me njolla gjaku, dhimbje abdominale ose pjesën e sipërmet mesit. Në këto raste rekomendohet këshillimi me mjeku nëse vëreni këto simptoma. Përdorimi medikamenteve kundër tyre mund të ketë role të ndryshme. Kohët e fundit, industria farmaceutike ka prodhuar medikamente të reja kryesisht në relaksimin e muskujve dhe eliminimin e dhimbjeve. Këto medikamente mund të lehtësojnë dhimbjen dhe të ndihmojnë në largimin e veshkave duke i përmirësuar ato. Mjekët mund t'ju këshillojnë edhe medikamente që parandalojnë formimin e mëtejshëm të gurëve. Një zgjidhje në këtë rast janë edhe ndërhyrjet kirurgjikale. Ndërhyrja kirurgjikale bëhet e nevojshme në rastin se gurët kanë arritur një mallësi të caktuar. Mjeku e përcakton rrezikun. Mjekësia moderne ka avancuar ndjeshëm në këtë drejtim dhe shpesh ndërhyrjet e brendshme janë krejt minimale. Ka procedura siç është ato të cilat që zgjasin për orë të tëra dhe shkojnë në tërësi të shëndetit tuaj, duke i larguar gurët e pranishëm. Më pas edhe ureteroskopia, një metodë si endoskopia e cila thyen gurët me lazer, kur ato kanë ngecur brenda fshikëzës urinare. Një nga metodat e përdorura është gjithashtu lithotrospia, e cila ka të bëjë me ndërhyrjet minimale në pjesën e sipërmet të mesit. Kjo procedurë bëhet teksa pacienti është i nënshtruar anestezisë së përgjithshme. Është e rëndësishme të dini se si të përdorni recetat mjekësore në dobi të shëndetit të veshkave tuaja. Sëmundjet e aparatit urinar janë sëmundje serioze të cilat karakterizohen me pajisje ose me probleme të cilat prishin në shkallë të ndryshme funksionin e veshkave. Prek më tepër moshat fëminore nga moshat 3-10 vjeç. Meshkujt janë më të rrezikuar se femrat. Në zhvillim, sëmundjet mund të ruajnë në rol pas diskutueshëm edhe faktorët alergjik. Zakonisht sëmundja fillon 10-15 ditë pas kalimit të një të katërtit të rrugës së sipërme të frymëmarrjes nga gripi ose një sëmundje me temperaturë të lartë. Kjo sëmundje ka dhimbje beli dhe pakësim të urinës, e cila mund të ndikojë drejt për së drejti në imunitetin tuaj edhe rolin dhe punën e veshkave. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like
dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.